Një flotë humanitare është gati të niset nga Turqia me qëllim kalimin e blokadës izraelite të Gazës për të shpërndarë ndihmë humanitare. Sipas të dhënave të fundit, 3000 të lundruese janë ngarkuar me rreth 5000 tonelata ushqim dhe janë në pritje të dritës së gjelbër nga autoritetet turke. Së fundmi, Gaza ka parë një rritje graduale të ndihmës në ardhje, pasi Izraeli ka rënë dakord pas presionit ndërkombëtar të hapë disa nga rrugët tokësore. Sipas autoriteteve hebraike, vetëm të njëjtën 276 kamion me ushqim dhe ndihmë të tjera hyn në enklavën palestineze. Ndërkohë, shumë vende nga Lindja e Mesme dhe Europa vazhdojnë të hedhin ndihmë nga ajri. Agjencinë ndërkombëtare humanitare deklarojnë se vetëm një armpushim i besueshëm mund të përmirësojë situatën katastrofike në terren. Nga ana e tij, Izraeli vijon të kryejë operacione tokësore dhe bombardime, ndonse në shkallë më të vogël. Të premten, autoritetet e Hamasit në Gaza raportuan se viktimat palestineze që prej sulmit të 7 tetorit kanë tejkaluar kuotën e 34000 personave.